qarku i Durrësit, zë vendin e dytë në vend për numrin e përgjithshëm të aksidenteve automobilistike dhe vendin e pestë përse përket numrit të viktimeve. Sipas Institutit të Statistikave, në 6 muajorin e parë të këtij viti, në qarkun e Durrësit kanë ndodhur rreth 102 aksidente rrugore, që në fakt kanë shënuar ulje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Rënje të numrit aksidenteve ka dhe në shkallë vendi me 99 të tilla më pak. Bie në sy se mes 12 qarqeve për numrin e aksidenteve Durrësi zë vendin e dytë pas Tiranës. Nëse kryeqyteti ka 359 aksidente, shifër kjo që përfaqëson rreth 45% të numrit të përgjithshëm në shkallë vendi, Durrësi përfaqëson 12.7% të gjithë numrit aksidenteve. Ndërkaq numri i vdekurve së 6 muajor në shkallë vendi nga aksidentet është 98, nga 105 të tillë në të njëjtën periudhë të vitit 2017. Në qarkun e Durrësit ka pasur 11 të vdekur ose 11.2% të totalit në shkallë vendi. Durrësi në këtë tregues zë vendin e pestë pas Tiranës me 21 të vdekur, Shkodrës me 14 dhe Elbasani dhe Firit me nga 12. Studimi i publikuar nga Instituti i Statistikave zbulon një fakt të çuditshëm. Nëse në qarkun e Shkodrës, në 6 muajt e parë të këtij viti ka ndodhur vetëm 16 aksidente automobilistike, ose rreth 6 herë gjysmë më pak se në Durrës, ka 14 të vdekur, që përfaqësojnë 14.2% të totalit të gjithë vendit.